Vorre gjithmonë, jo vetëm në këtë rast, por në përgjithësi, edhe në komunitetin politik, edhe në komunitetin mediatik, kur ka një arritje, kur ka një reformë të rëndësishme, kur ka një ngjarje të rëndësishme, në përgjithësi nuk merren me thelbin, me atë që është kryesorja, po merren me ndonjë detaj, merren me ndonjë problematikë të vogël. Unë mendoj që sot do të thoni që thelbi është xhamia namazgjas dhe marrveshjet, por gjithsesi ajo është pronësi dhe drejtimi nevojë e komunitetit musliman të Shqipërisë. Jo, e kuptoj, por sot e zgjedhur të saj. Jo, e kuptoj shumë mirë. Nuk besoj se është kaq sekondare për të diskutuar edhe mbrëmjen e sondave. Pa diskutim që mund ta diskutojmë, sepse nëse ka qenë edhe pjesë e gjithë publikimeve në media, sigurisht që edhe ne mund të japim opinionin ton, por shpreha një keqardhje në fakt, sepse e vëre gjithmonë ka ngjarje të mëdha, ka arritje të mëdha, ka një sukses të vizitës dhe në fakt nuk merren me këtë, nuk shprehim krenarim për këtë, nuk shprehemi të lumtur për këtë ngjarje, po merremi me një çështje që ndoshta për komunitetin musliman nuk është detaj, ndoshta është i rëndësishëm, por në mjedisin publik për të gjithë qytetarët, thelbi është ceremonia dhe ndërtimi i manazjas. Kaq shumë e kanë pritur xhamin e namazjas dhe sot më në fund e kanë. Kemi punuar, kemi vlerësuar si objekt kulti, por ne kemi skepticizma dhe pikpyetjet tona sonte për shmangjen për herë të dytë dhe jo vetëm të komunitetit. Sepse gjithmonë jemi paragjykues për çdo arritje, jemi para një fakti. Evitimi i komunitetit musliman të Shqipërisë dhe jo për herë të parë sonte është fakt. Ky nuk është paragjykim. Un shoh këtë pjesën pozitive, jam e prirur dhe sigurisht nuk mund të merrem me këtë detaj të protokollit. Sigurisht se jeni dhe jashtë profili, por pashmangësisht do doja identuaj. Por për mua sot lajmi i ditës nuk duhet jetë ky, po sot lajmi i ditës duhet jetë konfirmimi i marrëdhënieve të shkëlqyera, duhet jetë partneriteti strategjik, potenciali i mëtejshëm, sepse kjo ka qenë edhe sot e diskutuar gjatë takimit që mes Shqipërisë dhe Turqisë ka ende një potencial, pra pavarësisht se ne kemi një partneritet strategjik, pavarësisht se Turqia renditet e dyta në mos gaboj në investimet këtu në Shqipëri, por potenciali është edhe më i madh. Dhe premtime sot janë bërë që dhe në fushën e turizmit do të ketë një mbështetje të madhe nga ana e Turqisë. Inaugurimi i xhamisë është lajmi pozitiv. Ardhja e Universitetit të Stambollit së shpejti do të jetë gjithashtu është lajmi pozitiv. Pra unë mendoj këto duhet jenë lajmi sot. Ndërkohë që për këto detaje sigurisht mund të merren ata që janë sigurisht ekspertët e fushës për partneritetin, duke se s'kishim asnjë dilemë, zoti Kapri, a duhet të jetë në listë shqetësimesh sot që flas? Po nëse duhet të merrem atë pse vonua 4 vite. Pra nëse është pa gjë. Dhe është diçka me gjë, sepse edhe komuniteti musliman që ka bërë një reagim të shkurtër, ka thënë që do bashkëmanaxhohet midis nesh dhe palës tjetër. Pra, përmend pikërisht termin pala tjetër. Ne nuk e dim kush është pala tjetër. Ne nuk e dim kush është ky fondacion, nuk është regjistruar akoma, ne nuk e dim si do manaxhohet. Tani, në një shtet serios, çështja fetare ka shumë rëndësi për mënyrën se si funksionon. Në fakt është delikate dhe do duhet të kishte transparencë. Është delikate. Pra, nëse ne kemi një harmoni fetare që e ruajmë si sytë ballit, është shumë e rëndësishme për ne. Është shumë e rëndësishme për ne po ashtu që çështje të ndryshme fetare në vende të tjera nuk duhet të importohen te ne se na lindin probleme. Dhe ne kemi vuajtur ato 30 vite. Për shkak të varfërisë pamundësisë etj. Në Shqipëri janë ndërtuar xhami nga pothuajse 10-15 vende ndryshme, edhe gjendet edhe me stile të ndryshme edhe influenca e tyre është e dukshme. Atje ku ka ndërtuar Maroku, ka ndikimin Maroku, atje ku ka ndërtuar Arabia Saudite është po ashtu, atje ku ndërton Turqia është. Pra, kjo nuk duhet na shqetësoni, kjo është tem debati që unë hedh. Ndjes që ju ndërpres vetëm pak. Do me thënë, nga njëra anë, me gjithë respektin për ju dhe sigurisht që i blersoj gjitha opinionet e tuaja, po nga njëra anë themi ne nuk e dim dhe nga nga tjetër e paragjykojmë. Unë besoj që do kemi kohë që ti mësojmë të gjitha këto detaje në vijim, por ti paragjykojmë në këtë moment, dhe të shoj anë negative, por nuk ka gjithë për të paragjykuar, por sot jemi para një fakti, ne pritëm ceremoninë dhe ja të kemi. Kur pronari i xhamisë nuk ishte në ceremoni. Pronari i xhamisë është kreu i komunitetit musliman shqiptar. Ai e ka porositur, ai në emër të komunitetit musliman që është entitet i regjistruar juridik. Me sa ndoqja sot u caktua se kush do të jetë kujdestari legal. Është bërë një formalitet që është kreu i komunitetit musliman të Shqipërisë. U deklarua sot. Është folur për një kompromis, është folur për një formulë kompromisi pra. Kjo është ekstra ligjore.
kjo nuk mund të pranohet. Tani, një nga problemet që ka Shqipëria, që ka pasur historikisht to 30 vite, dhe që u bë shqetësuese së mos kërë ndodhi lufta në Siri, ishte pikërisht mungesa e juridikcionit të komunitetit, pra kontrolit komunitetit tek xhamit e shumta. Sepse shumë besimtarve ikën të u ekstrem, do më thënë ikën të bëhen pjesë e një konflikti tjetër, të ishën pjesë e këtyre xhamive të pakontrolluara. Tani, ne e njohim të si model, dhe tani xhamia më e madhe, po na del si një model i pakontrolluar nga vetë komuniteti, pra me një formulë ekstra ligjore të panjohur. Nuk funksionon kështu.